Në repartin e kirurgjisë në spitalin e Ferizajt, për gjatë vitit të kaluar janë trajtuar 1.241 raste, në ortopedi 386, ndërkaq në urologji 94 raste. Si pas shefit operatives në këtë repart, vitit 2023 u përcoll me shumë punë të sukseshme, ndonëse pacientët përsëri u lanë në pritje për shkak të numrit të madh të rasteve. Për mbyllja vitit 2023 ka qenë mirë, nëse ju duhet numrat të shto në kirurgjin e përgjithshme janë punu 1.241 raste, kuptohet me anestezian të përgjithshme dhe anestezian spinal. Në ortopedi janë punu 386 raste me të njëjtin anestezian dhe në urologji janë punu 94 raste. Në departamenti i kirurgjisë kështu nëse e përmbledhim ka shënuar rezultate. Të kënaqemi me punën. Gravitojnë qytetarët Ferizajt, Kaçaneke, Lezhan, Shtime, një pjesë të fshatrave të Lipjanit dhe të Vitijës, domethënë. Për kundër këtij vëllimi të punimeve, ka pas edhe një rënd të pritjes, shkon një dhe në dy mujtë të monë, jemi në regu kuj krahasan me të marrë me do institucionet tjera shëndetësore, dhe monë jemi të knasht me punën që kemi pas gjatë vitit 2023. Për kundër si problemi që na ka shoqëru pak me numër të anesteziologëve, zakonisht janë tre anesteziolog në orar të punës, njëni është mas kujdestarijës, është i lirë, kurse një kësisht funksionojnë 4 sale, janë 2 në kirurgji, një në ortopedi dhe një në ginekologi. Po ta përmbledhim, jemi të knoqën me angazhimet e vitet kaluna. Viti 2024 ka fillu me rezultate shumë të mire, dhe monë kirurgjin e përgjithshme veç kemi kalu 300, mesatore janë 310-320 në brenda mujet. Në gjaj shumë është ortopedia dhe kur krahasojmë kushtet cilat po e ashtrojmë aktivitetin tonë, jemi të knoqën me angazhimet. Për kodër jemi të njëjtë në gjendje që kemi qanë vitin e kalun, në pritje një ortopedi cili ka disa muj që pret për të punësuar, në gjithashtu edhe një kirur pret për të punësuar, në dhe me shpresën e ditë dhe të në bashkangjitin e data, që dhe të i kontribuin vëllimit të punës. Krahas numrit të madh të pacientëve të vështirë punën e mantelbardhëve, po e bën edhe hapësira e kushtet e dobta brenda spitalit. Shërbimi afrohet, por kushtet janë mund të shihni edhe vetë, do të thotë vazhdimisht kemi shoqërues të pacientëve e pa mundin është mi përcjell, dy dyrë janë të hapura në dy drejtime të rrë. Kushtet janë për të dëshiru, do të thotë. Jemi pritë spitalit të ri, sigurisht do të shfrytëzoj këtë rast bënjë edhe pak kërkese, ai spital ka metë në mshirë të kohës e samë. Sigurisht të na klient e komoditet që edhe ne të njemi si doktor, po edhe pacient njemi si pacient. Po prisme edhe të një ditë që dhaj dhe ndryqaj atje ku pëndërtohet. Mbrapa kamerës, familjarët e pacientëve treguan se janë të kënaqur me shërbimet që marrin në këtë repart.